Transporti publik në Shkodër është një problematikë që ende sfidon çdo ditë banorët. Krahasbos mbulimit të plot me shërbim për qytetarët, gjatë këtij viti banorët e qytetit verior përballen edhe me vonesat. Qytetarët thonë se qëndrojnë në stacion gjatë, pasi urbani vjen një herë në orë. Shërbimi mirë është, po më kanë më mirë, më shpesh duket më mirë. Për zotin, i pak i vonë është, i vonu. Do më të nasi njerë nuk vjen në orarin e caktu. Tani kam 20 minuta, po kryore të më rëthonë. Ndërko shoferët urbani që prejnë se një problem për vonesat, është trafiku i rënduar në disa segmente të qytetit dhe gjithashtu blokimi i vendeve të autobuzit nga automjetet private. Ta vëllën e dhe se për arsujë se edhe parkingjet janë zonëna, edhe rruga atje rrëspektualit ashtë zonën, tre fish, dhe fish, edhe kjo bëhet burimi i vanesë autobuzit, se duhet me pejtë në 70 minuta aty, dhe sa të hapet rruga. Me sot se aktualisht në shërbim të qytetarve janë 4 urban që funksionojnë në linjen Baçalek-Fermentim.